Peshorja Për peshoret në botën profesionale Për ju të dashura peshore, kjo do tjetë një periud e duhur ku duhet të uleni dhe të mendoni mirë se qëfar ndryshime është dëshironi të keni në punë. Ndo shta është koha e duhur dhe të ndisht një dëshira tuaja apo dhe të ndëroni profesionin. Këtë mund të realizoni me sukses me datën 5 dhe 7 shkurt Pra, kur është fjala për punën, çdo gjë do të shkojë për dorë. Të papunësuar i le të bëhen gati, pasi kjo do të jetë një periudhë shumë e mirë që përfundimisht të marrë një ofertë shkëlqyeshme afariste. Shëndeti do të keni për plot me energji vetën tuaj. Përgjithsi shëndeti do të jetë mirë, mirë po kushtoj një kujdes gjëndrës tiroide. Dashuria dhe bota sentimentale Peshore të beqare nuk do mund të kërë një bot për të ajshuaj të shumë të mira në mardhenjit e tyre i cili i pret me një lidhje të zjartë dhe shumë romantike me personin të cilin duan të njojnë dhe ndoshta do të njojnë në fjodhim të këti muaj. Peshore të cilat kanë gjetur shpirtin e tyre binyak do të kënaqen të ashme me momente të mrekulueshme të përbashkëta është e mundshme dhe shtatë zania për këtë shenjë zodiakale për femërore.